Barbie gjithandej, Adrola Dushi dhe Samantha Caravella bëjnë në Zing. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Sa po shohim ose përmenden ngjyra rozësh thuajse e pashmangshme që të mos vinë ndërmend kukulla Barbie, imazhi ikonik i së cilës lidhet me rrobat ngjyros. E si duket këtë sezon trendi në in është pikërisht roza e ndritshme dhe e guximshme. Nga estrada shqiptare ky trend është përqafuar nga modeli Adrola Dushi dhe këngëtarja Samantha Caravella. Dy vajzat janë shfaqur në internet së fundmi me një fustan latex ngjyros. Me ripa dhe i shkurtur, ky fustan vën në pah linjat e vajzave të cilat duken perfekte. Adrola e ka kombinuar me sandale argjendin, ndërsa Samantha me takaros, me platformë të lartë dhe me një varse si aksesor. Gjithashtu, Adrola e ka shfrytëzuar Barbie-core edhe në një dalje më casual, ku shfaqet me një xhaketë të bardhë sipas fustanit dhe me atlete e Nike. Stilistja Samantha Boren ka shpjeguar se Barbie-core është do gjë që i referohet botës prallore të Barbit, veçanërisht rozës së nxehtë. Barbie-core përkufizohet si shumica e tendencave të tjera thelbësore, se ka një estetik shumë të veçantë dhe të synuar. Përveç se është e gjitha për trëndafilin, ajo gjithashtu përqafon siç do të bënte Barbie një energji. Përputhja e këpucëve, çantës, bijuterive dhe aksesorëve është e domosdoshme, shpreh stilistja tjetër Brit Theodora. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.